Takimi meriton Korenicën, futbollistin e skuadrës së Kluzhit, pa dyshim lojtarin e vitit në Rumani, po bëhet fjalë, po tham, shkurtërship më i miri, por na tregon edhe vet meritoni. Meriton, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit shumë. Jam të e thonë gabimisht, a është gjithçka në rregull që i lojtari më i mirë i vitit? Nuk e di. Nuk e di, maksimumin e kom bërë, kështu që ata vlerësimet i bëjnë ata që shikojnë futbollin, edhe maksimumi jam ka qenë gjithë vitin. Shpresoj që do të vazhdoj ende formën më të mirë të mundshme. Çka të shtyre? Ka erdhur ky motivim me hy gati çdo xhiron informacion të javës, madje tashmë është publikuar që i edhe në formacionin e sezonit pra në Rumani. Me thënë drejtë, jam ambientu shumë mirë që në fillim, edhe më kam prit shumë mirë, jam mundu gjithmonë me dhëmë maksimumin. Jo vetëm këtu, çdo herë edhe kur kam luajtur në Kosovë, jam mundu me dhëmë maksimumin, por ndonjëherë edhe fati në futboll luan rol, kështu që për mua ka qenë fati i mirë, që në fillim e kam dhënë maksimumin edhe ka vazhdu në kontinuitet deri në fund sezonës. Por tash shpresojmë që edhe këto lojët e Evropës të vazhdojnë ende më mirë. A ka qenë një shtyse madhe ardhja Lindon Emërlo, duke ditë që ke një shok në krah, sidomos edhe si afërsisht thuaj se një qytet ju ndonë, pra, Ravet, Suarek, edhe keni luajtur së bashku, a ka qenë një farlej shtyse e madhe që t'jep një farlej motivimi duke ditë që e ke për krah një lojtar të cilin e ke pasur bashkëlojtar edhe me parë? Po normal, me Lindonin kam qenë 3 vjet bashkë këtu në Ballkan edhe njoh shumë mirë. Ardhja e tij normal më ka ndihmuar shumë, edhe jashtë futbollit, edhe mbrana, kështu që me ato jemi shumë qysh moti, jemi shok edhe na ka lidhur shumë mirë, na kam prit shumë mirë në Kluzh, kështu që du me falendëru edhe gjithë ata që na kanë prit shumë mirë dhe na e kanë lehtësu punën aty. Kështu që ka qenë e vështirë, normal fillim për mua pasi kam qenë vetë, kanë qenë thoqe edhe ajeti 2 shqiptar, ata u largun. Mo pastaj erdhi Lindoni edhe ma ka lehtësuar shumë punën. Luan pozitën e mesbërgjorit, po ke shumë gola, vërtetë 9 gola i ki vetëm në Superligën e Romanisë plus 6 asiste, duke qenë në pjesën e 10 që është më të mirë të golashinuesve pra në Rumani. Çka na mundesh me na thonë rreth kësaj, si po e ndjem veten edhe cilat janë ato në fakt cili është komenti yt për këtë pjesë, edhe pse nuk është që luan për statistika, por që statistika ndihmojnë për të pasur një kalim në një skuadër tjetër. E normal për çdo lojtar vlen statistika, por nuk e kam filluar në fillim për statistika, pasi edhe këtu kur kam luajtur me thënë drejt, jam mundu me ndihmu ekipës, sepse futbolli më duket që luhet si ekipor, nëse është individual, nuk mundesh me bëu asgjë. Po atje e kam vlerësu punën time që kom luajtur për ekip edhe ka vazhduar kontinuiteti, statistikat kanë ardhur qysh ma vonë dhe për pozicionin kam ndru shumë pozicione atje, trajneri e ka po që ndoshta kam luajtur në krah, kam luajtur në mes, kam luajtur edhe edhe mbrojtësi djathtë, mbrojtësi majt, por e ka po që gjithmonë e japi maksimumin në çdo çfarë pozite dhe në fund më shumë ka dosht luaj si mesfushor edhe kanë ardhur edhe golat edhe asistat, por du me falendëru edhe trajnerit pasi ka pas besim, edhe shpresoj që atë besimin ja kom kthyer në mënyrë më të mirë të mundshme. Cili është prej golave që e vlerëson si më të bukurin, sepse unë për veti nuk di cilën me ta vlerësu, se ke shënuar shumë gola të bukur, sidomos nga distancat kanë qenë të hatashme. Unë du me veçu një gol pasi kam shenu kundër Krajovës edhe ka qenë ai dedikimi për prindin. Ka qenë mbasi ka ndru jetë prindi edhe du me veçu atë golin pasi ajo ndoshta më ka dhënë shumë forcë edhe ekipi më ka nejtë shumë ofër në atë kohë. Ka qenë shumë e vështirë për mua me u kthy edhe me vazhdu duke e lënë familjen këtu. Kam pas me thënë drejt, kam pas shumë humbje të familjarëve këto kohë, por e kam gjetë forcën në mënyrë më të mirë të mundshme edhe me ndihmën e Zotit. Dhe ai goli ka qenë për mua shumë emocional edhe gjithmonë sa herë shikoj më jep ato emocione, por shpresoj që
sadopak e ka bo krenar prindi tim pasi gjithmonë ka dashur që unë të vazhdoj dhe të luaj, edhe pse kemi pasur gjithmonë ato probleme familjare dhe gjithmonë kur kam hyrë në fushë kam marruar ato dhe gjithmonë e kam menduar që ta bëj krenar atë spari, pasi gjithmonë ai ka dashur kështu dhe shpresoj që të vazhdoj ende më shumë ta bëj krenar familjen time pasi gjithmonë më kam mbështetur në çdo aspekt. Edhe gjithmonë jam falenderues familjes dhe gjithë ata që më kanë mbështetur gjatë kësaj kohe. Unë, sa ishe duke fol, unë u rënqetha këtu, jam fort i emocionum sepse asun nuk e kam prindin, edhe këto fjallë të mira që i the për prindin tani, cili për një me ka qenë për krasë yti me i madhi, në çdo lojë edhe pavarësisht që ose na si gazetarët kemi vlerësuar në mënyrë më të madhe, ai ndoshta të ka dhënë edhe kritika që ka dalë meriton se edhe pse kishin nuk gol mos e rrit veten se ashtu e ka pas gjithmonë. Edhe po du me të pyet cila fakse e përmendet që ke pasur këto kohët e fundit kogja familjar që ke humbur, po padyshim mbështetja më e madhe ka qenë prindi yt, i cili ka qenë ko pas kohë me ty dhe çdo herë pavarësisht që nuk ka qenë pranë teje, ka qenë gjithherë me ty duke të parë lojët edhe duke të vlerësuar. Cila ka qenë aja fjala apo ndryshe mesazhi i cili ka bot fort pas çdo ndeshje që ke hyrë në lojë dhe e ke dhënë më të mirën tonë, edhe ke kujtu, ndoshta edhe pse ke qenë i thyrë brenda. Shiko, ndoshta në futboll kur hyn brenda ndoshta e harron ato problemet, ato holle që i ke, por është e vështirë me forcu veten, me vazhdu ndoshta në kontinuitet, por gjithmonë me të drejtë gjithmonë ka qenë ajo gjithmonë ato fjalë që mi ka thonë gjithmonë vazhdo edhe nuk mundesh me shiku mbrapa, kështu që ka thonë gjithmonë vazhdo, spori me bu krenar veten, pastaj familjen, edhe ai gjithmonë ka dashur që unë të vazhdoj me futboll dhe ka qenë përkrahësi më i madh jemi në çdo aspekt të futbollit, edhe ai ka luajtur futboll pak edhe gjithmonë ka dashur atë të jap maksimumin gjithmonë. Dhe gjithmonë ato fjalët e tij, ato kritikat e tij ndoshta ndonjëherë nuk i kam pranu, por çdo prind për një fëmijë vet gjithmonë nuk jep kritikat këshia, kështu që unë gjithmonë jam mundu me zbatu ato gjithmonë që ka dashur ai. Edhe shpresoj që këto kritika më kanë bërë shumë të fortë edhe në vazhdu. A ndodh ndonjëherë që kritikat që i ke marrë dhe kthehesh nga vetja dhe thu, por në më mirë ka pas? Po, shumë herë, unë e thash çdo prind e ka kritikën për të mirën e një djali, kështu që ai gjithmonë e ka pas shef golat jashtë zone edhe gjithmonë sa herë kisha tubin ai thënë gjithmonë shuto për distancë se edhe kur nuk e bëjsh ndonjë shut për distancë ai gjithmonë thënë po ke mujt pse s'ke ke godit ose diçka. Kanë qenë ato ndonjëherë ato kritikat që më kanë bërë shumë me u lehtësu edhe me i në lojë edhe ka qenë për me ka qenë i lehtësim i madh, por du me falendru për gjithmonë që ka qenë afër meje dhe shpresoj që sa do pak se ishtash të kom bu krenar edhe shpresoj që deri në fund ta bëj krenar të vazhdoj në fund karrierës të vazhdoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Sa e bukur kjo, sepse e ka vrejt armën tonë më të fortën, pavarësisht që na ndoshta të kemi pa vetëm lojë kështu në syrën e lojës të bukur që i ke, vizionin që i ke, por ai ta ka vrejt armën tonë më të fortën që ka qenë gjujtit nga larg, edhe kur asnjëherë nuk të ka dalë keq. Por po du me kalu diçka sepse jemi paka shumë edhe në fund të emision kësaj pjesës së intervistës për mos të marrë kohë edhe ty. Ke marrë ftesë nga kombëtarja e Kosovës e cila padyshim që është e merituar. Çdo herë kemi të qenë në konferencë për media dhe kemi përmendur pse nuk po ftohet Meriton Koronica. Ftesa pavarësisht që janë ndeshje miqësore, si e vlerëson këtë ftesë nga trajneri Franco Foda? Normal që është për mua është një diçka shumë e madhe pasi çdo lojtar e ka ëndër me lidh për kombëtarën. Unë gjithmonë e kam pritur ftesën ka shumë kohë që e kam pritur dhe asnjëherë nuk kam folur që pse nuk ka ardhur ftesa, gjithmonë ja kam lënë kohës.
Por gjithmonë edhe unë kam luftu deri për me e bë punën për kombëtare, kështu që ata unë gjithmonë e kam thënë që ata vendosin për mua, për një futbollist është që gjithmonë të jesh gati për kombëtare. Pasi është një obligim për me i dhënë shtetit tonë në mënyrë gjithçka nga vetja. Spori duhet të jesh në formë të mirë, duhet të kesh kontinuitet edhe të jesh pjesë e kombëtarës. Për zgjedhjen e lojtarit të kombëtarës vendosin ata. Kështu që për mua çdo lojtar duhet të jetë gati për kombëtare. Edhe nuk e kam diskutuar kur, mos ftesën edhe gjithmonë e kam dhënë atë për krojen pasi vlerësimin e bëjnë ata. E di se po dal krejt jashtë. E di se po dal krejt jashtë kohës, po besoj që edhe Xhimi më fal tekniku këtu. Por pyetja jam është cili është premtimi yt për këto dy ndeshje miqësore me Kosovën? Çka po i premton tifozëve? Premtimi jam që du me mundu me dhënë gjithmonë atë më të mirën nga vetja ime, pasi është obligim me i dhënë më të mirën kombëtarës, edhe shpresoj që t'i jap maksimumin edhe pse jo dhe në loja tjera të jem pjesë e kombëtarës. Meriton, faleminderit shumë që ishe pjesë së bashku me ne, kështu që unë duroj ty më të mirat, padyshim edhe pse pak a shumë e përmendet që siç duket do t'jesh ende pjesë e skuadrës së Klushit, për atë nuk bëra pyetje se a do të kesh, a do ndrosh vend, por unë të jap, në fakt të jap meritat për më të mirat për ty dhe të uroj suksese për çdo hap edhe vendim që merr. Faleminderit shumë, respekt, faleminderit shumë.